Vrasja e Liridona Ademajt nuk mund të falet as me kanun, ja që farëthot pajtu e si gjaqeve. Pajtu e si gjaqeve Gjin Marku është prehur se vrasja gruas prej burit të saj dënohet shumë rënd si pas kanunit. Nisur edhe nga rastit rëndit si ave të fundit ku unaj Murseli planifikoj vrasje në bashkëshortes Liridona Ademajt, Gjini shprehet se nuk mund të vrasësh është bashkëshorten se ajo është motra e dikujt. Vrasë e gruas në atë mënyrë, si që është thënë media është një vrasje që nuk mund të falet kur, as bazuar të kanuni, është krejtësisht e papranueshme për logjikën e një riu të thaji. se si pas kanunit, fëmijet e na i murseli dhe liridona ademajt, kur të shkojnë 60 vjeqë, mund të gjykojnë vetë, veprimin e babajt të tyre, pasi tu jetë rëfyre gjithë historia a jetë cilësoj vrasin e bashkëshortes si më të rëndë në kodin zakonor shqiptar e cila nuk mund të falet dhe e të tolerohet, si pas ti gruaja në kanun, ashtë më tepur kur është nën, është e paprekshme, pasi është perëndia e fëmive, kur nuk ka ndodhur të dhunohet gruaja si që kanë dodhur në kohët e sotme. Bitë gjitha gruaja kur ishte me fëmi, nëna ishte perëndia e fëmive të cilën të cilën nuk mund të prekësh dhe asë të mos e ofendosh thaj. Nga nga tjetër i pëtur për mënyrën se si duhet të veprojnë familjarët e liridonës sa ju përgjigj, mendoj se në këtë rast ata duhet sigurisht të vetë përmbahen se edhe a është baba i dy fëmive dhe në këtë rast zakoni futet se dy fëmijet panën betën, por tani baba i letjet gjallë, ku do që t'jenë për ata dy fëmi. Në këto rast e gjukimi zakonor është për dënim më të vogël, kur të rritën edhe fëmi duhet të jenë piesë e gjukimi të veprës e prindit të tyre, kur të shkojnë 16 vjeq, duhet të thuet gjithë shka dhe të japin mendimin e tyre nëse pranojnë babajnë si baba, ku do që a i të jetë. Fajtu e si gjatë qëve se fëmijët si pas kanunit i përkasin familjes së nënës, por mund të kete dhe marveshje mes dy familjeve për të trashëguar gjakun dhe pronën e babajtë. Nuk duhet të ishte prononcoar në media, nëse prononcohen duhet jen të jenë të maturam bitë të drejton dhe zakonin kur ka mbrar bashkëshortën kanuni ka dënuar rënd, nuk mund të vrasësh pasi është motra e dikujt dhe nëse vret një bashkëshortë ajo nuk lë burin dhe fëmijët në gjak, lë familjen e vëllezërve dhe ata përgjigjen për këtë rast. Fëmijët sipas zakonit i lien familjes së nënës, por nëse arrihet marrëveshje mes familjeve Atër, supozojt se fëmijët janë trashgjimni e babajt dhe do të vjojnë, trashgojnë Gjakun dhe pronën e babait ku ishte martuar mamaja në këtë rast zgjidhet me pleqësi mes dy familjeve ka thënë ai për mediat